Jemi kthyer në studio dhe flasim tani për leximet të performuara nga Ema Andrea. Mirë se vjen e dashur në studio për këtë sezon të ri. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Të kemi sjell herët sot në fakt në studion e 7:05. Nuk është krejt orari im, por është në rregull. Nuk është orari jot, nuk janë mëngjese të tilla kryesisht. Jo. Leximet të performuara. Në fakt ka qenë një postim në rrjetet sociale, në Facebookun tonë që tërhoqi vëmendjen e gazetarëve, por edhe vëmendjen tonë për t'ia bërë edhe publiku disi më të qartë që ta vënë le themi në listën e tyre të aktiviteteve të përditshme dhe të mos thonë më që Tirana nuk ofron për sa i përket kulturës. Çfarë do të jetë eksaktësisht leximet të performuara? Ne kishim dhe një vepër në fakt të vendosur. Kemi bërë këtë muaj. Më së pari ju falenderoj për vëmendjen, sepse ndonjëherë kultura duket e padukshme për sytë e gazetarëve, edhe pse ndoshta e dinë. Dhe arsyet nuk i di pse. Duket çdo gjë tjetër shumë më interesante, ndonjëherë dhe ndonjë trill. Duket shumë më interesant për portalet edhe për gazetarët. Kështu që fillimisht ju falenderoj. Leximet performuara ka lindur si dëshirë për me qenë së pari pranë publikut me ose pa pandemi, sepse kemi gjetur një formë komunikimi që mund të jetë edhe direkte edhe jo direkte, për të çuar tek publiku artin e shkruarit në këmbë, të ngritur në këmbë, i themi ne, të rjetësuar, të ofruar nga një interpretim, nga një lexim aktorial, ndonjëherë dhe performativ, në mënyrë që publiku, dhe sidomos ata që ne i quajmë nxënësit e këqij, të kenë interes. Po, se ai që ka interes për letërsinë, për artin, gjithsesi do ta ketë vëmendjen. Dëshira jonë është që këto lexime ta afrojnë atë, le të themi, publikun e pa interesuar për artin edhe sidomos për leximin, sepse si çdo lloj zhanri tjetër i kulturës dhe i artit, jo vetëm prej pandemisë, por në përgjithësi janë në krizë komunikimi me publikun për shumë çka arsye, secili zhanër ka motivet e veta, të cilat do të duaj kohë tërë për t'i folur. Kjo ka qenë nisma jonë dhe natyrisht nuk është një dëshirë thjesht për të kryer projektin e një momenti, do të vazhdoj një vit, për gjatë një kohë e gjatë për të sjell disa vepra. Për të sjell 12 autor, po ndoshta edhe më tepër, ne po e nisim njëherë në muaj, por ndoshta sipas prurjeve kemi lënë një hapësirë që të ofrojmë edhe autor të tjerë, si edhe performancat të tjera, por natyrisht edhe më shumë ditë. Por padyshim që do të jetë një herë në muaj një performancë një autori në qendrën Kod. Zgjidhet në fakt një pjesë e veprës për ta sjellë atë në varësi të çfarë, po, në varësi të çfarë kemi. Këtë radhë ne zgjodhëm Virginia Woolf dhe tregimet saj. Tregimet e kanë mundësinë që ti çosh krejtësisht tek publiku. Gjinit më të gjata, si romanet janë pak më, në fakt për mua janë më sfiduese dhe më të bukura, sepse do të gjesh linjën që do të përcjellësh tek publiku, ndërsa të tjerat publiku do t'i marri përmes leximit, nëse kuriozohet për me njohë autorin. Poezit gjithashtu janë një gjini tjetër të cilën ne do t'a lëvrojmë në këto lexime. Jemi përpjek me kap autore të letërsisë, të cilët disa njihen vetëm si emër sepse përfliten në rrethet e atyre që duan artin dhe letërsinë, disa të tjerë ndoshta nuk njihen fare, disa të tjerë sepse dëshirojmë që ata të shkojnë tek publiku në një formë tjetër. Dhe nuk do të jetë vetëm forma e drejt për drejt, ajo që është me publik përballë publikut. Do të jetë edhe regjistrimi i këtyre leximeve të cilat do të kalojnë në ato të shumë dashurat rrjete sociale. Pra do ketë një shumë fishim të materialit për të mbërritur tek publiku, natyrisht në një formë tjetër, ashtu siç do ta pranonte një publik i leximit. E di që është një rrugë e vështirë, po hapim një rrugë të vështirë, nuk është e shpikje, bota e bën prej vitesh. Kështu që në këtë, le të themi, risi, për faktin se është i repertor, në vendin tonë, ne po përpiqemi të hapim një dritare të re, komunikimi të artit, letërsisë me publikun, dhe ndoshta
do t'jetë edhe një frymëzim për ide tjera si shndodh në përgjithësi në tilla raste, për aktivitete edhe më të gjëra dhe jo krejtësisht gjithmonë spontane. Është e bukur sepse është repertor, pra do të ketë gjithmonë lexime dhe jo për një muaj, jo për 2 javë, jo sepse një herë mundëm të kemi një mundësi, por do të jetë e përvitshme dhe kjo hapësirë që krijoi kod për bërë këto lexime, unë besoj se është një hapësirë shumë e rëndësishme dhe investim shumë i rëndësishëm për pikërisht për komunikimin që po flisja pak më parë, për letërsinë, për artin, për teatrin, për edhe forma tjera të komunikimit përmes të cilave do të shkojë letërsia në syt, në mendje, në vëmendje, qoftë edhe për një sekond tek publiku i të gjitha moshave dhe interesave. Zgjodhet ta sillni në këtë periudhë në muajin shtator, besoj për shkak se le të themi rikthehemi dhe normalitetit dhe kemi nevojë më shumë për ndoshta për këtë formë kulture për ta përqasur edhe për të shkuar afër falas. Do ta themi që nuk ka një kosto në rast se ti do të shkosh dhe ta shijosh një performancë. Po, është krejtësisht falas. Njerëzit mundet të zgjedhin të rinë krejtësisht në performancë ose 5 minuta në performancë, sepse nuk është një formë komunikimi krejtësisht ashtu është e vendosur. Dyert le të themi janë të hapura, si për të hyrë ashtu edhe për të dalë. Zgjodhem shtatorin sepse është muaji kur fillon sezoni në përgjithësi, sezoni televizioneve, i punës, i teatrit, i sportit, jo, se sporti luhet edhe në verë. Por në përgjithësi në shtator rikthehen njerëzit në rutinën e tyre të përditshme dhe unë uroj që rutina e përditshme e çdo qytetari shqiptar të ketë pak art brenda, të kthehet në rutinë të shkuarit, të pregaturit, të kthehet në ritual takimi me artin, dhe nuk do të thot me performancën, do të thot me çfarë do lloj aktiviteti që zhvillohet, dhe nuk e kam fjalën vetëm për aktivitetet argëtuese, të cilat funksionojnë shumë mirë, dhe jo vetëm në vendin tonë, dhe nuk kanë pas kur, ose më saktë se kanë pas kaq të madhe krizën, ndoshta sepse është në natyrën njerëzore, po flas për ato lloj zhanrash artistike të cilat komunikojnë diçka më tepër se sa argëtimi. Dhe në fakt do t'i thosha publikut që është një investim i përbashkët. Kur ne konsiderojmë artin të çfarë do lloj formë, letërsinë, kemi konsideruar vetveten. Nuk do të thotë që t'jesh se ndonjëherë dëgjoj në publik jam i prirur, si jam i prirur, arti apo teatri është vetëm për një pjesë të njerëzve. Provojeni, sepse është një konsiderim që i bën vetvetes të shohësh realitete të ndryshme, të shprehura në forma të ndryshme, të cilat janë brenda nesh, janë brenda secilit nga ne, por jo të gjithë munden të zbulojnë. Janë forma komunikimi që na bëjnë të reflektojmë për veten. Kemi një katarsi, se mendova gjatë që pikërisht kjo performancë do sillte edhe një qasje tjetër ndaj librit, një përjetim ndoshta edhe më të thellë të veprës. Përmes një perceptimi, të paktën ato pjesë që do të performohen përmes perceptimit të një artisti, mundet edhe t'i kundërshtosh. Po, Ani, kjo është akoma edhe më e bukur, sepse të hynë dialog direkt me mendësi, me perceptimin e publikut. Është, po në të se do të shpjegoja me fjalë thjeshta, është si ai momenti ku ne shikojmë një libër të realizuar film, se kjo është zhanri më i... Dhe kush e ka lexuar librin është ose dakord ose jo dakord, sepse dikush ndihet i tradhtuar në imagjinatën e vet, dikush ka perceptuar si më të rëndësishme pjesë të tjera të librit, dhe këtu hyn në mënyrë direkte në komunikim me autorët, me artin, me veten, me atë që ka lexuar, qoftë edhe me imagjinatën e vet. Në rastin e performimeve besoj se ndodhe njëjta gjë. Mund të jetë edhe konflikt, edhe bashkë udhëtim me mendësinë e publikut. Në rastin e Virginia Woolf, për shembull, është në vetvete, Virginia është dialog brenda vetes. Mënyra se si ajo me një elegancë të jashtëzakonshme, përmes situatash shpjegon karakteret, shpjegon sidomos botën femërore. Dhe ti pa dashur në fund të tregimit në këtë rast, ke kuptuar shumë më tepër se sa fjalët e saj, vetëm me disa sinjale e vë personazhin në situatë
ndonjëherë dhe krejt banale, si që është të shkuari në një mbrëmje, apo thjesht të perceptimi një personi në një pasqyrë, apo një mur ku ndodhet një gërvishtje, dhe gjitha i udhtim që ndodhet brenda mendjes, ashtu në mënyrë të natyrshme. Ty, jo vetëm që të jep një pasqyrim të qartë të këtij personazhi, po besoj se shumë herë gjen copa nga vetja jote me cilat mund të qasesh, të cilat s'ke mundur t'i shpjegosh. Njerëzit jo të gjithë e kanë kohën, aftësinë, dëshirën për të marrë me veten, për të arritur veten. Dhe në këtë rast letërsia, sidomos autorët e mirë, arti të ndihmon shumë për të pas një rrugtim të mirë në raport me veten dhe me shoqërinë. Emocionuese duhet jetë edhe për ty, besoj, në përjetimet e tua personale. Ti ke patur tashmë një raport me librin më herë, dhe ky është një rjetësi, mund ta i quajmë? Në fakt po. Dhe me disa sy që të shohin. Po, në fakt është kështu, po, sepse mua më ka pëlqyer letërsia. Jam gjithmonë e pangopur dhe gjithmonë e paditur për letërsinë. Dhe është e vërtet në rastin e asaj ku perceptimi im do të shkojë te publiku si i tillë, emocionet dhe përgjegjësia janë më të mëdha, por në fund fare kështu ndodh me çdo dalje publike, edhe në një pjesë ku ti je pjesë e një grupi në një shfaqje teatrale është e njëjta gjë, sepse brenda shkrimtaria jote, perceptimi yt mbi rrethanat, ngjarjen, personazhin, dhe të duhet të përqosh po aq vërtetësi brenda krijimtarisë tënde, është një perceptim i yt. Gjithsesi pasiguria, unë besoj se artistën e rrit pasiguria dhe të filluarit nga e para dhe vënia e vetes në lojë, vënia e vetes në gjykim nga e para, dhe jo dhe mos ta krijosh komunikimin me publikun nga një kënd diku i lartë, i paprekshëm, i artistes të madhe, apo të famshëm, etj. Unë besoj se artistën e mban gjallë pikërisht kjo, të vënit në lojë edhe pasiguria e komunikimit. Pasiguria e cila mundet do sjell komunikimin më sinqert, në fakt, edhe kjo të bën të rritesh. Ty në raport me publikun dhe ty në raport me profesionin. Edhe si qytetar tek e fundit. Veprat e tjera, nëse mundemi të zbulojmë gjithmonë që do të mund t'i bashkojnë qoftë edhe ata kalimtarët e rastit që do ndalen, të cilët honorojnë të pa frikë të ngjisin shkallët e kryeministrisë në këtë rast, por nuk ka lidhje me politikën, sepse është krejtësisht qendër e hapur për publikun, për ekspozita, e në këtë rast për performanca. Do të përpiqemi, kemi Maja Angelo, do të përpiqen punoj Martin Cama, Silvia Plath, Marquez, pak Kundera, Bariko, jemi përpjekur unë jam përpjekur të zgjedh bashkë me stafin disa autorë që mendojmë që edhe mundet të jenë të duhurit për vitin e parë. Por i kemi lënë vetes edhe një dritare të hapur për të pranuar sugjerimet në shpive botuse, tek e fundit publikut, të cilët do të dëshironin të prezentonin, të ofronin publikut edhe një autor, autore, e cila ndoshta nuk ka hyrë në mënyrën tonë të ndërtuarit të kësaj rutine të leximeve. Do të ishte çdo sugjerim, jemi të hapur për çdo sugjerim. Mirë, mbetet në fakt që të gjithë ata që po na ndjekin të bashkohen për të ndjekur ditën e parë që do të jetë ajo e veprës së Virginia Woolf, dhe faleminderit shumë për këtë bisedë, ishte një bisedë që unë e shijova shumë këtë mëngjes. Faleminderit dhe për kontributin që po na jep për të sjellë veprat në këtë formë.